Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Zjarr Kim, ka zhvilluar sot një takim me kreun e Prokurorisë së Posaçme SPAK, Arben Kraja. Ambasadorja Kim ka publikuar një foto në Twitter, ndërsa shkruan se takimi mes tyre vjen pas kthimit të Krajës nga Shtetet e Bashkuara. Kënaqësi për të mirëpritur sërish shefin e SPAK-ut Arben Kraja, pas vizitës së tij zyrtare në Washington, e cila forcon më tej bashkëpunimin SBA-Shqipëri, në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, shkruan Zjarr Kim.